Ua, erdhi kjo. Kjo çfarë deshi më sot. Me vjerrë? Erdhe? Ç'e mirë të solli këtej? O, po isha te doktoresha, më tha që jam shumë keq, po vdes. Oh, he më po punon, e? Ua, pse më çfarë pate këtë herë? Se mos do zoti vdes. Ah, po isha te dermatologja dhe jam shumë keq nga floku dhe nga fytyra. Më tha duhet përdorësh produkte pa kimikate. Megjithëse ti i di këto gjëra, erdha këtu te ty. A, thasha kishe, po të shikoj keq fare me vjerrë? E, ça do i sugjerosh nenës në gjë tani që të bëhet fytyra më e bukur se nga ty? Mi që të mori çuni im se të kishin ngelur në derë. Atëherë do t'i jap linjën e fytyrës nga Naturis, ke një larës, një serum edhe një krem fytyre, që të bëhesh bukur bukur dhe për flokun ke Bema Bio Hair. Se mos i ngatron moj me njëra tjetrën. Kujdes. E faleminderit me nuse. Pagesën vjerrë, vjerrë. Pagesën? Po. Një mirë moj. Amanet, nete vona.